Pritej që dita parë kësaj jave të shoqëroi me emërimet e reja te klubi futboll Vllaznia, por në fakt duket se nuk do ndodhë kështu. Drejtori i ri sportiv dhe trajneri i ri janë ende në dy pozicione pa emra të zgjedhur dhe kjo duket se ka ardhur nga mungesa një mbledhje në mes administratorit Lici dhe këshillit mbikëqyrës të klubit. Të paktën këtë gjë ka deklaruar dhe vetë kryebashkiaku Voltan Ademi. E pranishme një aktivitet sportiv pas ditën e së dielës në Velipoj, ajo është pyetur se kur do fillojë punët e Vllaznia dhe ka dhënë këtë përgjigje të shkurtër. Mendoj që duhet t'ia drejtoni këtë pyetje stafit teknik, nga i cili dhe këshillit mbikëqyrës gjithashtu, nga i cili unë pres që të vijojnë me shpejtësi pjesën e organizimit. Në mungesë të zgjidhjes së këtyre dy drejtuesve të rinj, skuadra shkodrane ende nuk mund të nisë punë, e duket se është thjesht çështje orësh miratimi dhe merrimi i tyre, por gjithsesi ditët dhe orët kalojnë. Skuadrat e tjera kanë filluar të tentojnë sërish marrë ndonjë lojtar cilësor që ka mbetur tek Vllaznia dhe përpjekja e fundit është ajo që po bën Skënderbeu dhe Partizani për të marrë mes fushën ardhit krymi. Ky fund pritet në bisedim me drejtuesin e klubit, preferuar pozicionin e tij, por deri tani nuk e ka bërë. Shpresat janë që çdo gjë të marrë zgjidhje shumë shpejt, dhe të gjithë ato që doin pjesë e Vllaznisë në sezonin e ri, të nisin punën për rikthimin e skuadrës aty ku i takon.